Drejtoresha e Bankës Botërore për Shqipërinë, Jane Ermitage, rikonfirmon anullimin e financimit të projektit për sigurinë e mjeteve spitalore në shëndetësi. Duke shprehur qëndrimin e Bankës Botërore për anullimin e financimit të prej 1.1 milion euro, Ermitage tha se arsyet e këtij vendimi janë bërë tashmë publike. Sipas drejtoreshës së Bankës Botërore, Shqipëria ka një ligj shumë të mirë për prokurimet publike, por problem mbetet zbatimi i tij. Niveli i korrupsionit në prokurimet publike mbetet më i lartë se në vendet e tjera. Ne kemi bërë një deklaratë për shtyp me detaje shumë të hollësishme lidhur me arsyet që e çuan Bankën Botërore për të mos financuar këtë kontratë që u lidh me Ministrinë e Shëndetësisë. Nuk dua të përsëris edhe një herë arsyet pse ne e morëm këtë vendim, por dua të sqaroj se Banka Botërore ka udhëzime, rregulla dhe politika të qarta që duhen zbatuar. Vendet me të cilat ne punojmë shpesh thonë se këto janë rregulla komplekse, që shkaktojnë vonesa dhe zgjatje të afateve të projekteve. Ne kemi besim se janë pikërisht këto rregulla që bëjnë të mundur për zgjedhjen e operatorëve cilësor, me kosto sa më të ulët, qofshin këto tendera kombëtar apo ndërkombëtar. Ligji shqiptar është një ligj shumë i mirë në përputhje me praktikat perëndimore, por i rëndësishëm mbetet zbatimi i ligjit, mënyra se si ai zbatohet. Ne kemi bërë një vrojtim lidhur me transparencën e prokurimit publik, të cilin do ta prezantojmë në faqen tonë të internetit. Perceptimi lidhur me korrupsionin dhe mitmarrjen në këto prokurime është në rënje, por ai mbetet më i lartë se në vendet e tjera. Po ashtu ajo theksoi se normat e rritjes ekonomike në vend janë në rënje, ndërkohë që deficiti publik shënon 3%. Banka Botërore i sugjeron qeverisë shqiptare që të marrë masa në mënyrë që deficiti publik të mos rritet. Gjatë 10 vjeçarit të fundit, Shqipëria ka pasur normë të rritjes ekonomike të qëndrueshme, që ka çuar në rritje të mirëqenies dhe ulje të shkallës së varfërisë. Fatkeqësisht, për shkak të krizës botërore financiare, edhe pse Shqipëria nuk pati ndonjë rënje të mprehtë të rritjes ekonomike, nuk pati mundësi të ruajë rritjen e lartë të ekonomisë, kështu që norma ra me 3%. Ne po bëjmë dialog të fuqishëm me qeverinë shqiptare për konsolidimin financiar të vendit. Niveli i borxhit publik është 60%. E mira është që ai të mos rritet ndërsa deficiti financiar është 3%. Ne i kemi sugjeruar qeverisë që të marrë masa që deficiti financiar të mbetet në këtë nivel. E pyetur për reformën e pensioneve që qeveria shqiptare ka deklaruar se do të ndërmarrë, Ermitage bëri të ditur se në muajin tetor ekspertë të Bankës Botërore do të mbërrin në vendin tonë. Ka qenë qeveria ajo që i ka kërkuar Bankës Botërore të sjellë një ekip ekspertësh në Tiranë për të testuar një sër zgjedhjesh për të vendosur më pas për atë që do të shihet si alternativa më e mirë.